Po fillojmë programin e natës. Këta tingujt e bukur të çiftëlisë apo sharkisë vërtet nuk mund të dalloj, gjithsesi vinë nga miku i nderuar nga Rapsodi i madh Shaban Hamzaj, i cili është sonte Mysafir dhe vallën hyrëse e lam për ta nderuar ta ekzekutoj. Ai e dëgjuat pra tingujt të ciltër të vegla shqiptare nga një rapsod i cili tër jetën i këndoj vërtet këndoj këngës rapsodike, duke na dhuruar histori shqiptare nëpërmes këngës dhe telave të sharkisë dhe çiftëlisë. Andaj sonte, pra pa humbur kohë miq të dashur, ju njoftojmë se sonte kemi për Mysafir, kemi të madhin Rapsodin tonë të nderuar dhe këngëtarin e madh Shaban Hamzajn, kemi nderin që kemi në valët e Radio Lyrës. Pa humbur kohë, ne po i dëshirojmë mirëseardhje, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe i nderuari miku Shaban Hamzaj. Mirëmbrëma, mirë se u gjetëm i nderuari miki Agim Drenica, ashtu edhe stafit ju. Faleminderit shumë, fillimisht ju falenderojmë për ardhin tuaj dhe vërtet që ju përgjigjet ftesës tonë më njëherë, posa ne ju lutem që para dëgjuesve të Radio Lyrës të ekzekutoni, të këndoni dhe t'ju kemi Mysafir të bashkëbisedojmë, ju nuk hezituat dhe me gjithë dëshirë pranuat që t'jeni, andaj ju falenderoj në emër tim edhe në emër të qindra mijëra dëgjuesve të Radio Lyrës. Faleminderit, spari prej juve, për i stafit ju, për i ndëgjuesve, për i adhuruesve të mi, po une edhe që jam në këtë mosh, unë kam bërë që populli tim, asa muj deri në fund të jetës, unë jam i juj, s'keni ku më mqu, po gjithmonë do të jem me ju. Faleminderit shumë, ju paqim gjithmonë, ju paqim edhe për shumë vite. Këtu me mua sonte bashkë moderim do ta kam edhe kolegen time Erisën, cilës i dëshiroj edhe asaj mirëseardhje, mirëmbrëma nderuar. Dhe t'jap Faleminderit, mirëmbrëma dhe mirë se gjeta zotëria keme, po ashtu dhe përshëndetje për bacën Shaban Hamzaj, mirë se na ke ardhur pranë valëve të Radio Lyrës. Përshëndetje edhe për juve, motra Erisa, faleminderit për juve që ma keni bën këtë ftesë. Inshallah gjithmonë na shkon jeta vetëm me gëzime, me thirrje. Ju përshëndes gjithëve me një fjalë. Faleminderit edhe nga ana e juaj që keni pranuar ftesën të jeni pranë valëve të Radio Lyrës, pranë stafit të Radio Lyrës, po ashtu edhe pranë dëgjuesve të Radio Lyrës, që sa të pak ti kuptojnë edhe vlerat e folklorit që mos ndash zotit që mos të humbin kurrë, kështu që ti të uroj shëndet dhe suksese dhe gjitha të mirat. Faleminderit ashtu edhe për juve. Zoti ju dha shëndet, çdo të mirë në jetën e juaj, në familjen e juaj, kështu që unë edhe parë thash edhe
gjithmonë do të thonë që unë deri në atë minutë që të jepi frimin e mram, unë popullit Kosovës, popullit tim adhuruesve të mi nuk muj me dalë hakut, aq me mundësi që kam, po do të bisedojmë edhe ma vonë, kështu që për një herë është fjala e ju. Unë jam këtu. Gjithsesi jemi në fillim të misionit, vetëm të marr fjalën fal Erisa, por ju sonte jeni vetëm apo keni edhe dikë ndafër juve, sepse ne dim që kanë ndonjë djalë juaj, e dim që keni grupin, ju na njoftuat edhe dje që s'keni mundësi të jeni kësaj radhe, po hera tjera ju presim gjithsesi bashkërisht me grupin. Po unë sonte jam me një shok të emin, një kojshi të emin, kështu që ky nuk më le vetën kur të jam në kënena, kështu që ky është Hisen Odici, nga fushë Kosova, me mua ka pak i më shonë veglave, kështu që mësë më mlon krejt vetën, se po, unë jam sonë të vetën, nuk e kom grupin të këtu, po për grupi im më kalon mëti. Do të bisedojmë, po do të bisedojmë, do të vime dhe drejt aja pikë, pak më vënë gjatë bisedës, besoj. Sonte kom Hise Hodicin këtu. Po, atëherë ne jam vetëm. E përshëndesim për zemërsisht edhe mikun tuaj Hisen Hodicin dhe i dëshirojmë dhati mirëseardhje. Vërtet faleminderit edhe për juve që të paktën jeni bashkë atu dhe ndihmoni her pas here edhe sepse vërtet janë 2 orë gjata, po gjithsesi kemi parasysh andaj ne do të jemi këtu sikur nuhet, do të bashkëbisedojmë lirshëm, sikur vëllazërisht kështu si gjithmonë. E dim edhe njohim këngëtarin Rapsodin Kaku, edhe pse s'jemi takuar asnjëherë, vërtet unë për vete kam respekt, po jo vetëm unë, po edhe të gjithë, nga momenti kur e kam lajmëruar që do të jetë Mysafir, na kanë arritur shumë përshëndetje edhe në faqen e Facebookut, edhe në redaksin tonë. Andaj vërtet jemi krenar që kemi sonte këtu në valët tona një artist, një këngëtar kaq të madh siç është i nderuar i Shaban Hamzaj. Miku Shaban, në fillim do të shkojmë kështu, do të shkojmë spontanisht, do të bisedojmë, pak do të bisedojmë e pak do të kënojmë. E di se dëgjuesit kanë ma shumë kanë dëshirë dëgjuesit me kënu se sa me fol, po na do ta bëjmë kështu bashkërisht sonte këtë emision, të jam i sinqert, nuk kam përgatitur asgjë kështu, po spontanisht sikur të shëmnuhet do të bashkëbisedojmë. Si thua se prishim vetëm rregull kom. Faleminderit shumë. Atëherë di që shumica e dëgjuesve edhe shumica dashamirëve të këngës së Mirëfill Shqipe ju njohin, por për ata që nuk ju njohin, rrugës është pika të shkurta, vetëm të na tregoni për nga vini, ku edhe do të pika të shkurta biografi, jo një biografi jashtë madhe, por po mendoj kur keni lindë dhe nga në cilin fshat ose qytet edhe nga vini, kështu. Unë kom lind në fshatin Zabllaç, komunja i Stolgut. Atje kom krye shkollën fillore. Atëherë i thoshin ashtu shkolla fillore deri në 4 vite. Apo ndëgjohen? Po shumë mirë, po ndëgjoni vetëm s'desha një për ndërpërit, vetëm vazhdo. Rregull. Kështu që unë për biografinë teme na muj me folë edhe masa nena mës me folë shumë, që unë kom fillue, se familja e me kanë kënue, brezi 5 është që kënën une që e kom rri, kështu që këtë folklorin, sharkin, qiftelin, e kom tradit, pej bakgjyshit, deri kam rrije në djalin e Samirit, nipin tem, Shaban i vogël, për ndryshe na e quajmë cuk i vogël. Ju lumt inshallah është me jetë gjatë edhe inshallah ja kalon edhe gjyshit. Që dojnë populli edhe don ti me ditë se kush ka kënu e qka, unë e muj ato se e me t'i tregue, që keni dëshirë. Po, gjithsesi nëse pika shkurta nuk dashta të më fut shumë fell, por Në rregull, mu më ka kënu e babgjyshi, baba i babë, Sahit Hamza,
ai ka knu në atë kohë me një qifteli, bova ki edhe me laut ma shumë. Kështu që baba jam, Sadri Sahiti, ka knue deri me 28 vjetë, me Brahim Ukën, për ndryshe Brahim Kabashi. Po, babën tem për fatkesi e ka ka pasmja, edhe mos ka mujt me knue, kështu që kongën e kalon. Ka knu agja jam Uk Pajaziti, Uk Hamza, i cili i pari e ka qenë Radio Prishtinën e atëhershme Uk Pajaziti, me është 12 kongë tina edhe me 2 kongë Zoj Rogovës. Ato kongë për para jenë knu kongë qika, se s'kanë guzu me knu kongë patriotike, ka knu mori qik që shkon për pjetë, mori qik në ato moje, bëllë mirë të pojata, e tjera në fejtash. Kështu që tëni, mas tina kemi nisë na vllaznit Hamzaj, me knu djemë të Sadris. Ka knu vllavi jem Rustemi, i cili është profesor, një shkolle ka kry me Brahim Sefmleqanin, Shto që aje ka kryu edhe fakultetin tëni, ka vazhdu ma anena, kom knune edhe ka knu vllavi jem i njeri Tafil Hamza, i cili sot nuk gjinët mesin tonë, është në tjetën e gatë. Shto që nuk pes gati ma tepër, tash më kënën djali Samiri, edhe më kënën nipi jem djali Samirit cuki vogël, kështu që 5 breza. Po ne na këndojnë edhe djemë, këndojnë edhe djali vlau, djali Tafilit, kështu që na për folklorin e kemi tradit, e kemi me t'leme e jo me t'bleme. Shihet vërtet nuk ka dyshim, ata e dëshmon edhe ju, e dëshmon edhe djali i juaj. Unë edhe pse juve ju kam dëgjuar disa herë duke kënduar, e kam gjurmuar dhe kam pa edhe në faqet e YouTube-s, keni shumë këngë edhe ju, edhe djali i juaj, Sajmiri, më duket, apo më zgabosha, edhe vërtet i kam përcjell dhe më ka pëlqyer shumë, është për të përshëndetur që njeri vazhdon në rrugën e këtij brezi dhe vërtet do të ishte mëkat sikur të shkputej ky zinxhir, pasi që si thatë edhe ju, kanë kontribuar breza nga kjo familja juaj, dhe vërtet ato në një kru kur rjedh një herë nuk ndalet, edhe më nal prap, s'ka qare pa dal ujë, sepse ashtu ka thënë dhe populli. Por e di që me padurim dëgjuesit presin këngën, ne do të bashkë bisedojmë kështu her pas here. Nëse nuk pritoni, kisha pas dëshirë shkojmë me një pikë muzikore, një këngë çfarë të dëshironi se të keni në repertoarin tuaj në vazhdim. Patjetër.
O zemra knuft gjithmonë, o miku Shaban. Bashkë me gjithë juve. Vërtet na keni kënaqë, ju kanë përgëzu shumë dëgjues këtu që shkruajnë në që na kanë arritë në Skype-in e radios, ju kanë përshëndetur zemër me shpirt, është vërtet i ri dhe fal Zotit është në gjendje të mirë edhe shëndetësore, e dëgjuat zëri shkon shumë mirë dhe vërtet na kënaq. Miku Shaban, tash të shkojmë shkurt kështu. Ndoni ngjarje diçka që ju kujtohet kur keni qenë të vegjël ose kur keni filluar të këndoni, ndoshta me të vërtetë nuk e keni pas fort lehtë edhe të këndonin mesin, të paraqitni të këndonin mesin e aty në këngëtar vazhdoi që i keni pas rreth vete. Ndoshta Po jo, nuk është lehtë. Ashtu po unë kom fillue me kënuan në vitin 1960 me migjën tem me u poezitin. Kështu që fillova klasën e parë edhe me ndihmën e mësuesit tem, ndjerit edhe ai ka kaluar atje, Dem Ahmeti nga Rudica, i mësojnë këni mandolinë shumë bukur, edhe unë i mësojnë një qytetie, jo aqe bukur, kështu që kom vazhdu me kënue në vitin 1963, me nimen e Gani Ajetit. Ato e kësha mësus në vitin e tretë, në kohën e fundit a i ka qenë redaktor i RTK-s në Prishtinë për sport, në qofë se në gjeni, ose keni ndëgju. Po që si ja. Me nimen e tina i kom dhonë në atë kohën teme 2 kongë në radio Prishtinën e atërshme të plepat ku jënë sot në Prishtinë. Kështu që unë, kur kom fillu me kënue, kom dalë në popull, kom dalë në vitin 1969 e para dasmja ish e imja që e fillova një fshat nga i ligjës 5 ose të bojës qysh me thonë, Sara Duran thirët të Adem Tola Balovit, kështu që aty ish fillimi i parë edhe i kisha bashkë fshatarin tem, Shabamusen, i cili në luft 41 dhe në 44 tash nuk i litë në vit e ka pa hut komën e djathtë, kështu që me një komë. Edhe kur fillum me kënue, foli, e pyetën tha kush janë këta djemë tri që po kënojnë. Shaban Musa tha, këta janë tha djemë e Sadri Sahitit, janë vllaznit Hamzaj. Edhe pej ati momenti na ka mbet vllaznit Hamzaj. Ju kujtohet, me sigur ju kujtohet, atëherë shknu në për oda, në për, do të thotë, në vendet mbyllura, si s'ka qenë odat, do të thotë, dhe nuk ka qenë shumë letë me këndue edhe kongë të cilat ndoshta i kanë kërkuar edhe njerëzit, sa i përket kongëve patriotike, vërtet nuk ka qenë punë e letë fort mu këndu në njërë tapë të kështë, në përdarsma dhe në përvendet ku i keni kënduja? Në vitin 1970 isha një dasën Mitrovic, ku shumica e ka njoft atë njeri qasho koni fort atër në atë ko maltari mal, edhe ka pas disa kafet vete, disa dugonja kështu, Bajram Voca. Kom kënue natën e parë, natën e dytë, kur kemi kënu sa atër jenë konë dasmat e gata, më kanë shtije me kënu kongën e flamurit, atër nuk gëzojsh edhe me kënu fërë. Kur o bohe, 11 ora dilën në bromje e nardë, mi kanë lidhur, më kanë pytë kush e u dhecë këtë grupë, thash pune. Hajde me neve, më kanë morë, më kanë qunë borë, kom ne deri në ora 9 dikun tanën. Kështu që Bajram Voca nuk ka nga mas meje, si me thonë më orë, me bo një farë, shka po di unë në qysh me të thonë. Intervenim. Po, në intervenim. Po, edhe deri sa ka shku vlavi jam atje, se vlav në kom pas profesor në Prishtinë, kur ka shku në pej, atje i ka thirë disa kolegë, vetë aty edhe më një herë më kanë hekë pej burgit, kështu që kom nejt, dikun ka 7 orë në burg. Besoni, ma shumë jënë tut pej Pacova, sa pej policisë.
Po, kushtet vështira atëherë. E kemi një dëgjues të në linjë, të mos e lëmë të pres gjatë. Nëse jeni të pajtimit do ta marrim. Mirë mbroma dhe mirë se erdhe i nderuari Naser Latifi shkruan këtu. Mirë mbroma edhe një herë. Mirë mbroma dhe mirë se u gjeta. Faleminderit që më kështë në radion e juve. Faleminderit shumë. Përshëndes gjithëve me ranë juve personalisht, stafin e juve dhe Bat Shaban shumë e përshëndes nga zemra. Ju falenderojmë juve që keni gjetë kohë dhe na keni nderuar që u inkuadruat gjithsesi më juro pak me prit, por vërtet nuk kisha mundësi tjera o dashke sepse në të kundërtën i kisha nxjerr krejt këta prej studios. Atëherë si keni kalu sot i nderuar, si jeni? Mirë, faleminderit shumë, faleminderit për juve masfari që më mortën në panelum shtit këtu. Ju faleminderit shumë, jeni duke bërë një punë të shkëlqyshëm me këtë radio në juve, jeni duke na bashkua, të na hekë mërzien neve në gurbet. Bat Shaban e përshëndes nga zemra shumë se është një rapsord i cili është i pakufizuar, domthonë nuk ajo është një njeri i madh shumë për mua, është një rapsord i madh, me qenë se kom mësuar shumë pitina, prej që e kom takuar një njeri të madh, i falenderoj shumë nga zemra i knoft, është i fort hala, kënon hala, inshallah gjithmonë gëzime takohemi. Edhe faleminderit shumë për juve, edhe stafit juaj, vetëm përpara suksese nga. Faleminderit edhe për. Po, unë ty përshëndes, jaron jam, kam jaran 3 herë jaran. Kështu që përshëndetje që kam i dhe ato takojnë ty, na jemi njëj, jemi si ti si une Rapsodi, une nuk i vlerësoj Rapsodi, naj njeri që e ka një vegël në dorë, për mu është i madh, edhe ti je maj madh si une, edhe me 7 edhe me kila, për me 10 jo maj moq. Une faleminderit për nderimet tua, Naser vëlla, duhe me shpirt, me zemër, s'kom shka të thëmë ma shumë. Po, prej kana lajmërohet Naseri, më po më vjen mirë që kemi këtu tash jap Naseri për Gjermania lajmërohet. Për Gjermania, atëherë me siguri edhe Naserin do ta kemi edhe në ndonjë natë na shtaspriton, do ta marrë. Po, jo, kjo është i papritueshëm. Gjithsesi do të këtu publikisht për i kërkoj ftesë, do të kontaktojmë edhe privat. Edhe do të jemi në natë bashkarisht me gjithë dëshirë. Faleminderit shumë. Atëherë ta vazhdojmë, keni për të shtuar për momentin diçka, po keni për t'ja bërë ndonjë pyetje ndoshta? Vetëm ndeshta pas Shaban ka dalë me maknu kongën Ali Pasha hap të fterin. Që dëshire kam. Patjetër. Qoftë nevoja dëshirën tonë ta plotësoj pej ku jam, në 2000 kilometra nis na kom për ty. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Gjithsesi do të shkojmë pra me këngën që e kërkoj i nderuari dhe do të vazhdojmë andaj do të bashkëbisedojmë i nderuari miku Shaban. Patjetër. Hajde Naser Latifi ta hongsha zemën.
me po I drejti një shan Bosha do mërë kanë me lu Ke mahneti me hume lu O zemra të kënosh gjithmonë. Bash. Faleminderit shumë, miku I nderuar Shaban. Bash me nderë me faset banë. Zamrat knuftohet Shaban, knufsh gjithmonë inshallah, kur zoni mos të plakt. Faleminderit bashkë me juve, ashtu edhe juve. Atëherë, Faleminderit. po në serën të nderuarin në serë këtu e kemi, besoj që është ndaj kënaqur me këngën që e dëgjoj, këngën që e kërkoj dhe e kënduat ju vërtet. Po, pak ja ku shkurtu, po e kupton ai.
Po, faleminderit shumë. Nashta kam mbyll mikrofonin mirë që mos me kriju foni dhe këtu është, por që ja tash më duket. Po, këtu jam veç, s'po du më këngu atje se me lënë mikrofonin dhe Faleminderit zështë shumë. për juve. Faleminderit Shumë për Shaban. Po shmenjerë nëse jaroni. Edhe mikun e Gjmeden prap shkruan thot zemra i këndoft thot na knoqi edhe këndoft gjithmonë. Shkruajnë edhe shumë dëgjues përgëzojnë për këtë këngë këtë bukur që na dhuruat miku i nderuar Shaban Hamzaj. Atëherë Faleminderit. nduket Erisa dashni më thotë se, po. Jo, vetëm se më leja ta përshëndes edhe unë në serin dhe e falenderoj për inkuadrimin që ka gjetë kohë tjetë pranë valeve të Radio Lirës. Përshëndetje, mirë se na ke ardhur zotri Naser. Ju faleminderit shumë edhe për juve, faleminderit për pranimin e juve në panel të juaj. Jam shumë i kënaqur sonte me juve. Ju faleminderit, ju dëshiroj çdo të mira, suksese. Jeni duke na mbledhur këtu të na heqni mërzi në gurbet. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi që ishe në mesin tonë, por kuptohet se falënderimi i takon sonte vetëm se boset Shaban që ka pranuar ftesën të jetë pranë valeve të Radio Lirës. Faleminderit motër nderume. Unë edhe një herë thash edhe gjithmonë do të them që unë jam i juve i gatshëm jam kur do thoni për derisa të muj, po unë jam vetën e dil Naseri ku jam e tek, kështu që të kisha Naserin, të kisha djalin, të kisha nipën, ata shokët e mi, i shkon diçka mandrësh, po apet mirë, nuk o keq. Po, si do që t'jetë në vëtë Shaban edhe ju kuptojmë, po, edhe kështu po bajka. Po, jam mësuar vetëm. Po, nuk je vetëm që i ki të gjitha i ki për rreth. Po, ja, nuk jam vetëm. Atëherë mos të morëm kohë shumë se kemi edhe një inkuadrues apo e kemi antarin e stafit të radios, më sa duket Agim Buqin, përshëndetje Agim, mirë se na ke ardhur. Përshëndetje e nderuara Erisa, përndryshe moderatore e shkëlqyeshme Radio Lirës, përshëndetje baca Agim, moderator numër 1 për momentin, dhe përshëndetje o baca Shaban Hamzaj, shahir i merituar dhe me emën. Si jeni nderuar? Edhe min Roma bacina Selativi. Po, mirë, jeni Gjembuqi, po qysh kom, o dashamir jam. Mirë, faleminderit baca Shaban, mirë ka dashti më dhe zot. Shumë faleminderit për respektet që ato respekte që mi bën ti mua, krejt takojnë ty, edhe unë ti krejt ti jepi ty respektet e mia, dashninë ime, unë jam shumë njeri që të respektoj ty. Të nderuar i baci Shaban, po respektin më të madh meritoni ju se me të vërtetë na shumë gjëna kemi mësuar prej juve dhe jam i lumtur personalisht që ju njoh edhe si shahir, dhe si Rapsod, dhe si gjithë, po sidomos mas e mirë me folklor, shumë pak më ngren nga folkloristat, nga shahirat. Po ca gjëra mos e të prova. Jo, vetëm s'dashta me ndërhy këtyre miqve, mikut Shaban, Erisa është duke fol. Por juve ju dëshiroj edhe njëherë mirë se ardhe në radion tuaj, ju jeni antar i stafit dhe ju dëshiroj gjithë mirat, falenderoj për zemërsisht që vërtet u gëzova kur e poshtë që hyre në online dhe u gëzova që jeni me neve sepse si që tha edhe miku Shaban, besoj që edhe shumë dëgjues edhe shumë adhurues folklorit ju njohin shumë mirë. Dhe pse nuk keni në moshën e mikut Shaban, vërtet edhe ju keni bo shumë për folklorin edhe në ato dhe shqiptarë atje që është një lirit, vërtet keni mbledh gjithmonë njerëz të mëdhej të folklorit, njerëz që i ka dhënë kombit dhe vërtet më po qefi që e kemi sonte mikun ndëruar Rapsodin Shaban Hamzaj që u inkuadruat edhe ju të nderoni këtë figurë edhe këtë Rapsod që vërtet i ka dhënë shumë edhe po jap edhe dhash Zotit të jap edhe më shumë kombit shqiptar në aspektin e këngëve folklorike. Ne ratori baraca Agim,
Se me të vërtetë unë e kom kontribu për folklor sa do kodo, atë një kom dhënë zërë në temën se kom mujtë, se ndryshe është më kon kontribu si folklori si që jam unë edhe si violinist, po ndryshe është më kon rapsod e shahir se rapsodat edhe shahirat sot mumi mi njef me gishta. Me të vërtetë ka shumë këngëtar shumë njerëz tjerë që mundohen me kënu, po shahirat e kanë ata si ushtar kur i shmitu njerët, desetare, komandire, komandante generala, e shahirat edhe rapsod janë ata komandantat suprem për folklorin. Si do të qoftë, une mos t'ju marrë kose bashkëta basi Shaban, Hamzaj do me kënune i kongën e senë dhe do t'jem këtu dhe jam edhe më herët me ju bashkë. Edhe mu më ba zemra malë kur e do të gjësha basin Shaban të këndu e me të vërtet një këngëtar i meritueshëm, një këngëtar që më basë qep edhe me pas në këno kontim, unë e kemi bisedu ma herët me basin Shaban, unë e kur e kum pas thirë për në emisionin tonë rreth gjakut, po ka u konë i zantë me punë, me sen, po edhe është zotit që do njerë ka kohë dhe e gjanë një moment me ardhë këto në kjerit, në këno konton për bashkët. Kësmet Gjem Buqi, po të premtoj, që kur që kom premtu dje miku në Agim, vetëm qoftë që thash vjen deka, atëre do të na nuk kyshna. Edhe ty po të premtoj si vjetë, parën herë që më rrimën pushimën Kosovë, kom me ardhë me gjithë djallë, me nip, po që muj me nëzonë edhe Naserin është njeri madhë, 2 metra e gjysë, po peshti i diqysh në bus me zërë, nuk e la dhe pa ardhë në konakin e juj tonë, e kije 1000% siguru me pej meje. Mu po mba qefi që edhe Naserin e bini të këtena, po një sen adin s'po mba qefi se derën e kanë 2 e duhet më gërmut, baci Naser. Po mësu mu gërbovaj. Përshëndetje Gjem shumë, nga une përshëndet shumë. Përshëndet nga zemra, kështu. Se me të vërtet je muzicient shumë i madh, ti ke nejt me shahira të mëdhaj. Ai që rrin me shahira të mëdhaj, edhe ai nuk është larg prej tyne, se gu për guni është, po sa i përket kur e nxen Naseri Drizin te ti, nxen edhe mua. Po atëre se pas në problem. Atëre ma heki atë merakun, adin. Unë e bëtë si të Agim s'pi marrë më shumë kohë, se unë e kërkej fali, atë në qenë se jam dhe të janë të cilit i përshëndesin nga zemrat të gjithë në gjuhësit e Radio Lirës kudo, që janë edhe të gjithë shqiptarë tani mban botës, pas Agim, ma ban halal edhe faleminderit shumë për respekt. Unë do t'jam me ju, do t'jam do qëjtan kohë. Qëndrën nëse dënë këtu, s'ka kërfar problemi, vërtet ne nuk dëgjum gjatë javës edhe dje rastisht, dje kom bisedu me mikun e ndëruar Shabanin dhe falenderoj që me njëherë është përgjigjën e ftesë dhe ja sonte kemi bashkarisht këtu edhe ne dhe dëgjuesit falenderoj shumë. Ju mund që ndroni, neve s'na pengoni asgjë, pra si të dëni, mund të na ndesni nga ndaj, si do që tjetë. Ju vendin e keni këtu, jeni në stafin e radios. Po nuk prish mu mbac edhe më konë këtu, po ndoshta ka të qep edhe dikush tjetër mu inkuadrue. Edhe ta lirë panelin që mos mami shumë klabin, se edhe rjeti ndoshta është më mirë kur koma pak. Falenderit shumë që po më kuptoni, gjithsesi nga njerë më vërtet po në ngarkuhet, po s'kem qa me i bo. Të falenderojmë edhe shumë që ishe këtu dhe vërtet në nderove edhe Mysafirin edhe ju ka rase jeni në radion tuaj, jeni antari stafit dhe ju vërtet ndoshta keni pas ndërmend me siguri edhe ju me marë, por ndoshta e kum prish pak planet unë po ta dëshirë, sepse vërtet e duket këngëtar dhe kam për qef kështu dhe e planifikova të marrni natë Mysafir, ta kemi këtu të ndëruarin Shaban Hamzaj, cili vërtet ka dhënë shumë për neve dhe ne e meriton që ne po mundohem me atë kaqikun tonë sa do pak të paktën të mos i harrojmë njerëzit që vërtet e kanë dhënë kontribut dhe po dhënë për çështjen ju kanë dhënë për çështjen kombëtare në gjitha mënyrat dhe në gjitha format që e kanë pas mundësi. Jo lumë pasage, me të vërtet jo lumë, pasha zotit që në zotë po baj bje se ju me mujtë me arrej, po zotin jo më po qefi, se me të vërtet ku anë folklori, aty mundohë da une. Qofte e në konak, që së mlojnën e pi jashtë ingoj, po aty ku anë folklori do të mundohë që jam e dhuna, aty bashkë me shahire e Rapsodi me këngëtar, edhe qefi mu bo bac, edhe inshallah se ere kjo radio dhe gjithë radio shqiptare, ku do që janë,
e kanë muzikën e me filt patriotike, kombëtare, edhe folklorin, edhe gjitha ajo që quhet shqip. Unë s'me u marrë ko ma shumë dhe vetëm me përshëndesë. Bacin Shaban Hamzaj, zemre i kënof gjithmonë në jetë, bacin Asel Latifit që është me të vërtet një kombëtar. Bashkë edhe me juve, basi Shaban. Edhe ty, basi Agim, faleminderit, po mase Erisa më pritin fillim, unë Erisa si dëshirej punë të marë, jetë të lumëtër, gjatë. Erisa, shumë faleminderit të nderuara për mikpritjen. Faleminderit shumë, ishte tek kënaqësi që ishe pranë valëve të Radio Lyrës, edhe pse je pjesë e stafit, antari i stafit, unë të falenderoj shumë për mirë ardhjen tuaj. Atëherë përshëndes edhe unë shumë nga zemra respekt për ju. Faleminderit, respekt edhe për ju gjithmonë, prej meje vetëm se kalov që sa më mirë do t'jem këto me ju duke ndëgjuar Bacin Shaban edhe ndoshta edhe Bacin Asel në e kongë rock më vonë. Unë ndoshta do të inkuadrona apet më vonë. Ja, gjithë se në të presëm, te kiterën e ki hapën, mund është pa të rëkit me hy tash këtu po një në grupë, kur të kish mundësi, lirisht kur të posh të rrugës, jo mund të futeni drejt për drejti. Të falenderojmë shumë. Falenderoj shumë edhe një herë edhe dëshiroj çdo të mirë. Natën e mirë në dëgjofshi. Natën e mirë për momentin. Bacin Shaban edhe njerë zemrat kënoft. Faleminderit, ashtu edhe ju. Faleminderit bashkë me ju. Pra natën e mirë, kaloni mirë vazhdim me Bacin Shaban. Na i kanë kështu, aty unë e kam për zemër atë kongën u plaka, unë u plaka Sharkijës. Me vërtet jo më i se ju po kam qef me ndodgju, ajo është vetëm një kongë. S'ka problem. Faleminderit çau. Natën e mirë, mos ta vënë më shumë edhe. Natën e mirë, faleminderit, natën e mirë, gjithë mirat. Ja, pra mes të dashur është kolegu ynë nderuar Agim Buçin nga Ilirida, i cili vërtet ka dhënë shumë kontributon në radion, duke na sjell vazhdimisht këngëtar dhe po jap vazhdimisht kontributin e tij, por edhe në incizimin e këngëve të Rapsodit, për çka e dinë edhe këta kolegë që i kemi tash në këtë lidhje, mikun Shaban, dhe tash është edhe Nasir Latifi i nderuar. Po miku Shaban, po vetëm të shkojmë pak nëse ka mundësi na tregoni shkurt kur keni migruar, kur keni dalë nga Kosova, që keni marrë rrugën për Gjermani? Për Gjermani jam dalë në 90-ën, 1990-ën, kështu që atje kom pas edhe vllau që ndesh, ai 3 vjet ish ma i visione, kështu që vazhdum me ta, deri në fund 2 javë pa vdek, ishim me një fjallë njësje, 1 javë pa vdek ishim konakin e tina ku e fejoj vajzën e vetë, kështu që tani masat asaj kohë vazhdova me kënu vetëm me djallë edhe me net, edhe e falenderoj Jaronin e madhë të jemi Nasirin i cili sahere e shet që jam i mërzitshëm, a i gjithmonë është aty të une, ofër meje, kënojnë bashkë, hekim mërzi bashkë, është një Rapsodi mirë, une shumë kom respekt për ta, kështu që une pejsi kom shku në Gjermani, nuk kom shpi temen atje, po e paguim, si gjithë çdo njoni, po une e kom oden, nuk du me thonë që e kom matë mirë, su kur çdo njoni në Kosovë ishte për 80%, unë e kom oden më të fort në Gjermani si dikushën që e ka në Kosovë. Folklorin e kom tradit, nuk i shmona, po munona me mësu edhe fëmin, faleminderit se ata po i marrim këto sene, kënën djali bukur, po nipim kënën edhe ma bukur, i cili sot është 13 vjeçar. Atëherë të shkojmë në vazhdim nëse s'keni përteshtuar diçka këta Erisa dhe nderuari Nasir, kishim shkuar me këngën, nëse të kujt ndoshta nuk po di, mos ju ngushtoj tash, por këngën u plaka, unë u plak Sharkia, nëse që kërkoj nëse kujtohet. Për hatën të Gjem Buçit, se kjo këngë duhet më kënue veti dyti, po une aq sa të muj, une do të atëmoj vetën, për hatët Gjems, inshallah, edhe Gjema, ku të shkojnë kënakën e tina, ma preti pull pjekne.
Gjem është me të vërtet mikprit se e përshëndesim më mirë për zemërsisht. Vetëm urdhën.
O, zemrat nëftët lumshin gishtat, o, miku Shaban. Miki Agim, unë këtë kongë e kënuva, e kom kënue shpesher edhe me osmosepen, po sa më beson, edhe lot për faqe u shkojmë që kjo ish konga e të mallit osmosepa. Unë dikur, kur mepet mundësia, unë të kom shka me fol për Rapsod, po për osmosepen po foli tash, që unë të osmosepa e kom pas sikur një bi, që e ka të astretit nana e baba, unë e kom pas të palin me krejt familjen, e din krejt popli, krejt Rapsod, krejt shoshnia e din, kështu që edhe po ju kallëzoj dhe të din edhe opinioni se unë këtë kong e kënova me zemër të thyme, po hatri koka maj malë si stamoli, mire keq, qyshe kom qitë, ju e dini ma mire. Jo, zemra të nëft, se vërtet e ke kënue në mënyrë originale dhe edhe neve vërtet na emocionove edhe shumë dëgjues se shkrytën që nuk ishe edhe shkrimet këtu edhe në panel, që nuk je plakë, o basi Shaban thujnë, sepse vërtet shkanzoni shumë mirë dhe gjithmonë po që më kështu të fort. Mandej ka shkrujt edhe miku Gjembuqi, thotë zemra ju kënuft basi Shaban, thotë faleminderit shumë për respektin. Ju ka falenderu shumë, ju ka falenderu miku Nezmedin dhe shumë dëgjues të tjerë që i kemi, por vërtet unë si stash edhe në fillim të emisionit po më duket që po ikun minutat shpejt, i kam edhe 2 vetë këtu tash të drejt për drejt, e kam një dëgjues dhe e kam themeluesin e radios, miku Nisni Baliu, por gjithsesi ne për të qenë transparent do t'ja japim fjalën fillimisht dëgjuesit dhe mandej drejtorit. Edhe është Loti, ai që lidh pak më në fillim, dhe të shkrim kështu me radhë, le të na fal miku Isni. Atëherë mirë mbroma Loti dhe mirë se erdhën valët e Radio Lyrës. Alo. Mirë se nuk di ku po dëgjohet kjo këngë, mirë se erdhe Loti. Këtu ishte. Ani veç kongë le të dëgjohet, dhosh Zoti që veç kongë dëgjojmë gjithaon. Dhe të shqiptarët, konga na gjallë dhe na ka dhënë gjithmonë shpirt të zemër, atëherë edhe një herë mirë mbroma, mirë se erdhën valët e Radio Lyrës. Përshëndetje Agim, mirë se gjeta, përshëndetje edhe për Mysafirin, basi Shaban. Na fal fillimisht që tra pak me prit, po vërtet... Ashtu edhe për juve, Nisni Baliu. Jo, është Loti, është një dëgjues nga Tetova, Loti ky që... Po, është Loti. Atëherë, na fal që... E la me prit pak Loti, por ja që kishëm shumë kërkesa dhe... Jo, ja vleti me prit, kisha prit edhe 1 orë se bashkë kongë kështu me dëgju me knarsi. Po si jeni, a keni diçka për ta përshëndetur ose që jap mikrofoni është për juve, ju mund të komunikoni edhe me Rapsodin, me Mysafirin ton të sotën që kemi me të nderuarin Shaban Hamzaj. Agim, mua veç metet t'i them basi Shaban të knoft zemra gjithmonë. Faleminderit, Loti. Me gjithë ju bashkë. Faleminderit. Loti lajmërohet nga vendi i punës në shumicën e rasteve, e falenderojmë shumë që kur nuk na harron, e kemi dëgjues të rregullt. Jo, Agim, e kam ndruar ftakollarin, kam dal ditën, kështu që. Atëherë këtë shoqënia u mbledh natën, unë u duke me punu, as me folë rahat kështu që i thash, hajta bëjnë ndryshim edhe unë. Po mirë pas ke bon, po këta që po punojnë natën po fitojnë më shumë, duket. Po që ashtu thojnë, po jo, be. Jo, të pjede për cëllë të kam fjallën ata natën. Po. Po ju nuk jeni kanë ashtu, di që ju keni punu në furë dhe në restorant, vërtet të falenderojmë shumë që po na nderojnë edhe me paraqitjet tuaja. Atëherë, nëse keni për të shtuar diçka ose për të kërkuar ndonjë këngë, edhe pse siç e tha dhe Rapsodi, sonte pak është i cungum. Doja nga basi Shaban, nëse ka mundësi, një këngë për Iliridën, nëse mundet. Nëse nuk mundet, shnosh herave tjera. Do të mundohem të gjejmë diçka, meqense siç e tha edhe ky, grupi nuk e ka ato dhe këngët të shumicën këtu që i kanë dhënë këngë të vjetra, këngë që i kanë kënduar rapsodike, por gjithsesi besoj që nëse ka diçka nuk priton. Urna basi Shaban. Fol, nëse Po do të mundohem
Po edhe herë ju kërkoj falje, sikur si thash edhe më parë, kështu që unë jam vetëm sonte, në kong të reja duhet bukur si fort mos me gabu, ndosene atëre kisha dëshirë që edhe ju mos më manzon për të madhe, a sa për kong, çka I përket kongëve tjera, këtu jam nuk ka për pik problemi. Po do të mundohem. Pikërisht ishte të dëgju këto vëllezërit Abdulrahmani. Një kong për Iliridën, kështu që ka herë duhet me ngu edhe për Iliridën, për Kosovë, për Shqipëni, për gjitha trojet ku kemi. Po sigurisht. Nëse mos ju marr kohë më shumë se ka dëgjues tjerë, ju përshëndes edhe një herë, ju dëshiroj çdo të mirë dhe ju prif të marra mbasi Shaban edhe një herë. Faleminderit, bashkë. Pas shëndetje jetë gjatë. Bashkë. Faleminderit shumë. Lote ju dëshirojmë një mbrëmje të bukur, përshëndetje edhe për Iliridën heroike atje, edhe për juve, për të tove dhe gjithë shqiptarët kudo që janë. Faleminderit, gjithashtu jeni të përshëndetur natën e mirë dhe mirë dhe jush. Natën e mirë, faleminderit për inkuadrimin dhe për respektin që keni ndaj edhe ndaj mysafirit ton. Ju dëshirojmë çaste të bukura në vazhdim. Gjithë mirat. Faleminderit. Ciao. Atëherë natën e mirë I themi lutet e përshëndesim për zemërsisht dhe ta marrim të kërkojmë fillimisht ndjes falje kolegut ton dhe themeluesit të radios Isni Baliut I cili është këtu. Edhe njëherë mirë mbroma dhe mirë se erdhe I nderuari Isni. Mirë mbroma I nderuari Agim për juve, gjithashtu për Erisën, ishte edhe Nezmedin Gelica, edhe Gjem Buqi dhe Nasiri Mosgabofsha është këtu në panel. Por një përshëndetje veçantë dhe një falënderim I përzemër që kam për Rapsodin e minjor Shaban Hamzaj, të cilin e falenderoj përzemërsisht në emër të gjithë dëgjuesve që na nderoi me prezencën e tij dhe unë e falenderoj nga zemra dhe I dëshiroj shëndet dhe vetëm shëndet të ketë në jetë. Faleminderit shumë Isni Baleu, edhe unë të përshëndes ato fjalë që kam I the mua, takojnë edhe ty, të përshëndes ty, familjen, ju uroj çdo të mirë në këtë punë, kjo punë është shumë punë e mirë, kjo I afron popullin, kjo I afron fëmijën e vogël që I intereson çdo muzikë, çdo këngë, kështu që ju jeni ata që e mani edhe mua, se mos tishë ju në radi, mu sonte nuk më kishin dëgju, ndoshta më kishin dëgju dikush që të nod, jo tjetër kush këtu respekt madh për ju. Faleminderit shumë I nderuar, po ta them drejtën këtë merita I shkojnë në mikut Agim Drenica, sepse me të vërtetë kjo është shtylla e radios, na tjerë mundohem diçka, po kjo është baza, shtylla themeli I kësaj. Kështu që me të vërtetë unë mos t'ju marr kohë më shumë, sepse peshot që ka jashtëzakonisht shumë dëgjues dhe unë vetëm desha që t'ju falenderoj nga zemra në emër të gjithë dëgjuesve, pra për nderin që na bove dhe që na nderove dëgjues të Radio Lyrës. Pra mos t'ju marr kohë më shumë, vetëm të dëshiroj shëndet dhe shëndet në jetë ty dhe më të dashurve tuaj. Ashtu edhe për juve. Natën e mirë, faleminderit shumë I nderuar Agim. Faleminderit shumë miku Isni, di që keni qenë edhe të angazhuar gjatë ditës me punë, megjithatë të falenderojmë shumë që erdhe dhe e përshëndeta drejt për drejt, na nderove edhe Mysafirin që kemi sonte të modhen Shaban Hamzaj, Rapsodin tonë të mirë njohur. Të falenderojmë shumë, dëshirojmë një natë mirë, çaste të bukura dhe në vazhdim me Mysafirin dhe me këngët e tij. Faleminderit shumë I nderuar, respekt për ju gjithë. Respekt për juve, natën e mirë, të falenderojmë shumë. Pra, natën e mirë I themi edhe themeluesit të radios, mikut Isni Baliu, I cili vërtet është një njeri që dëgjuat edhe vetë me virtytet e larta dhe nuk dëshiron të është shumë modest, e falenderojmë shumë dhe ja tani e kemi edhe një dëgjues miku Shaban na fal vërtet. Këto janë për të nderuar juve, për t'ju nderuar dhe ja, që dëgjuesit nuk kanë të ndalur, kemi edhe një mik, edhe një krijues dhe kryetarin e shoqatës së artistëve dhe shkrimtarëve në Evropë, në Mërgim, është I nderuari Hasan Çiçalla. Mirë mbroma dhe mirë se erdhi I nderuar në valët e Radio Lyrës.
Përshëndetje për juve, miku Agim, natyrisht. Kam kënaqësinë gjithmonë përshëndes edhe Mysafirit që çdo herë na zgjon këshillin që jemi më vigjilentë dhe më të kujdesshëm kur janë mesin tonë, sidomos mesin e mërgjimtarëve, padyshim edhe ata që gjithmonë i kultivojnë vlerat tona tradicionale kombëtare, siç është në këtë rast Mysafiri ynë dhe Rapsodi ynë, Shaban Hamzaj. Përshëndetje. Faleminderit. Përshëndetje edhe për ju. Faleminderit miku Hasan për inkuadrimin tuaj dhe vërtet për respektin që keni edhe ndaj Mysafirit, por edhe ndaj valve të Radio Lyrës. Vërtet ju kemi tash edhe dëgjues të rregullt dhe bashkëpunëtor. Atëherë vetëm të lexoj, nëse më lejoni të lexoj disa përshëndetje që na kanë arritur. Mos ju hyni në hak edhe dëgjuesve të cilët janë duke na ndjekur. Shkruan kështu: përshëndetje për ty, nderuari i kushëri Agim, për ty dhe familjen tënde dhe gjithë stafin. Një përshëndetje veçantë shkon për Rapsodin Shaban Hamzaj. I uroj gjithë të mirë dhe suksese në të ardhmen. Respekt për folklorin shqiptar. Kaloni sa më mirë me respekt. Skendan nga Berlini, Skënder Gashi na shkruan nga vendi i punës. Pra është një dëgjues i rregullt nga Berlini. Edhe na përshëndesim. Gjithashtu ju përshëndet edhe një dëgjuese nga Franca, është Sevdia, thotë përshëndetje për juve moderator dhe gjithsesi për stafin e radios, por një përshëndetje veçantë shkon për këngëtarin e mirënjohur Shaban Hamzaj. Edhe kjo ju përshëndet nga Franca. Faleminderit, edhe ato përshëndet. Atëherë miku i nderuar Hasan, me siguri keni dëshironi të bëni ndonjë pyetje Mysafirit, këngëtarit ton, mikut Shaban Hamza. Po, është si tradit, kur nuk din me fol, bile me vetë mësohesh. Edhe unë do t'ja bëj një pyetje në vetë në mikut Shaban, se natyrisht përvoja Rapsodit është shumë e gjatë dhe është tradicionale. E para do të ishte a jetut në herë për pluma kur kërësit shinohet se do u ktheshin Verona nësa ka theshin, edhe dyta, kur s'ka pëlqy muhabeti, a ke pas edhe patuta me tregu? Faleminderit për këto pyetje me vend, po si fëmijë, tash du me kallëzue, si fëmijë, lujshin me këso arme, ja vjellësha prindve, se jemi konë familje madhe, Erisa më zajshin e më rrëshin, po une krizmen e kum pa het, tote si kum pa ra shkele mëti. Kur është në sobë, që pëjshim na në për oda, ku të bëhet oda gjepa, atëre pak niske me më hup a i fare lezeti kongës, po une i kisha laznit afer, edhe kur i kisha vllazit e mi afër, isha i kënaqur, kisha kënaqësi që edhe mos më dëgju kush, na ndëgjojshim shoqëshojnë, kështu që unë në jetën time që 40 kusur vite janë që nuk e lëshoj për dore, kur nuk kom nije që ka thonë dikush Shabani me vllazit Hamzaj e prishën dasmen, ose na prishën zjafetin, ose na prishën për cjelljen, po gjithmonë jam da të kënaqur me neve, edhe unë jam da gjithmonë i kënaqur me popull. E plumë të gojë. Plumë kosh. Ka gjithmonë. Bashkë. Atëherë, miku Shaban, para se shkojmë edhe me një kongë, vetëm edhe një pyetje, ju kërëni ma shumë duket me sharkia, po nashta kam gabim? Une prej fillimit që kom nis me kënue, qështë edhe tregova në vitin 69 me agjen temi cili a i ka kënue, ka dhonë kongë në Radio Prishtinë, une i kom ra në fillim sharkis, se sharkia gjithmonë është me e letë, edhe ma shpejt mësohesh në sharkin. Kështu që une sharkin e kom shok më të mirin për veti, po gjitha vegla u i bi e sharkis, qirtelis, i bi primit, i bi violines, i bi harmonikës, i bi mandolines. Nuk ka vegel që
ekziston që e ka thelin pa i ra. A dhe pse të pyeta sepse desha të di kur ke emigruar në vitet 90-ta, e ke marrë me veti sharkin apo atë e ke gjetë këtu? Jo, une me arti me pas sa vegla ti kom une me veti, ti thue 5 mjeshtër në Kosovë, Jo, që nuk munojnë ato vegla. Unë Ti kom për mija 10 sharkia. I posh dje disa po mendoj fillimisht në fillim atëherë kur keni ardhur. Me siguri si keni pas. Po. Në fillim i kum pas veglat te vllau, se vllau është kon para meje shkuar në Gjermanie. Na jemi shku sukur që janë shku krejt popli atër në 90-ën, a vllau ajo shku ati është martua dikon ka 86-87 që ashtu, veglat i ka pas vllau ati. Atëherë pas këtë pas pak ma letë, ju thamë shtë në këtë... Agim, Porna. a ka mundësi ta dim ku jetën në Gjermani miku Shaban? Unë në Gjermani jetoj një qytet afer Hollandes, Boholt, Krajs, Borken. A jenë Bohum, a jenë Bohën? Boholt, Bohumin e kom ngat, për çdo javë... Dhe me thonë, ja, të qenë Bohën, dhe me thonë ku ka qenë shoqata në Tereza aty? E qerim shala kur o kon gjatë. Po i ndjerë. Aty janë. Në kufi me Holland, aty ka pas shumë në Agjës. Mirë, veç këtë desha të specifikaj. Faleminderit, po desha të them që miku Agim na provokoj mu dhe ty me këtë pyetje. E di që më ka pas pyet mu, miku Shaban? Por në? Më ka pas pyet ai morë librat me vete kur i orë në Gjermani. Tash jo e ku marrë veç grunë me vete, për të libra si shagale. Jo, une, kur më lutëshin, se tash po bisedojmë, më thëshin vllaznit e baba o Shabano, po të martojmë, të i bona 22 vjetë. O, nuk du mu martu, vetë blema një sharkit bukur. Kjo është e bukur. Djetë që e ka dasht me shpirt të kongën, po atëherë kemi edhe një dëgjues këtu, një mik këtu të ndëruar, është një moderator i një radio tjetër, është radio Rapsodit atje, më zgabofsha, këtu pra kemi nga shtimja të ndëruarin Adem Hazirin. Mirë mbroma dhe mirë se erdhe i nderuari miku Adem. Mirë mbroma, përshëndetje të nderuar. Shumë të respektuar. Shëndetje, t'ja për mundësinë edhe Mysafirit t'ja u kthej për shëndetjen. Mirë mbroma vëlla Adem. Mirë mbroma vëlla i nderuar Shaban Hamza, po ç'është kam? Po në çdo vend aty ku folet shqip, knohet shqip, edhe në këtë kohë ndel Adem Shaban Haziri, une ndoket që po i marr flakrat e po fluturoj, që jo që rrini od 4-7 me 5 ti e din vetë ku jam, kështu që kur ta një zonin, që ti i lajmëro Shaban Hamzës, muhe ndoket që edhe 3 zemra tjera në bashkangjitën. Faleminderit shumë për këtë fjalë, vëllai nderuar Shaban Hamza, me të vërtetë isha i zonën në atje në radio, e bënd që prisë të përfundaj një emision, dalë këto se poshtë në mes Facebookit, që do ishe Mysafir sonte të radio Lyra, të vëllau i nderu, Agim Drenica edhe Baleo e tjere, stafi. Unë me shumë knarësi, vrapova edhe dola këndajt në Shallan, që të lajmërohem, sepse anë e lasë radio Lëshut, e nuk më isha të kyqëm. Ndashta e marrë tash edhe moderimin në rand të Agimit, se nuk e di me besani men të kisha këtu si të kyqëm edhe t'ju në të gjej mirë, për isha ashtu i zanë se kom shku edhe mes Facebookit dhe për drejt. Kisha mendjet për të bo pyetje dhe të thamë vllaut Agimit sonte ti përshet se unë e di si ta provokoj këtë njeri se kë dohet me provoku po me tregu diçka. Orna, bani pyetje shak kemi këtë. Jo, shako pak lëruar Agim, ne përshëndes edhe ne jemi mes. Po tjetër dikush në panel mirë, po me telefon jam nuk e shoh. Po vetëm orna apo dëgjojmë? Po, kush është edhe
dikush tjetër në panel, Po, atëherë më fal, po kemi këtu në panel edhe mikun e nderuar Hasan Çiçallën, krijuesin, dhe kemi gjithashtu edhe kolegen time Erisën, e cila është në bashkëmoderim me mua, por nuk e lash sonte me fol gati shumë pak. Dhe na jemi në të tre jemi tani për momentin. Të katërt me ju. Të nderuarin Hasanin, një shkrimtar, një poet, shumë të mrekullueshëm, ku me të vërtetën kam kënaqësinë kur kontaktoj me këtë njeri. Një ashtu e përshëndes edhe Erisën, i bashkëpunëtorët juaj, se unë me një fjalë thash tërë stafin e juaj. Po, nuk e di se çfarë ke arriti për shpytje të nderuarit Shaban Hamza, po diçka më ka mbet marak, edhe mes volëve të Radio Lyrës edhe ndëgjuesve të Radio Lyrës, të cilët janë duke ndëgjuar, do ja kisha bënë pyetje. Vetëm Mornani. I nderuari Shaban Hamza, unë e di që me të vërtetë si familje keni kënduar babë babgjysh edhe këndon djali, nipi, kështu me radhë. Mirë po, ty e kisha për të pyet një. Atë ka ndodhur ndonjëherë prej darsmes edhe të marrin policia edhe të maltretojnë për këngët e tua që ki kënduar ndonjë darsm. Po, atë më ka ndodhur 3 herë, po një që kum pas ma të shtiren, ato kum kalue në 12 ditë burg, këto tjera ti kum pas ma të leta, po edhe pari i kalzova dhe mikit Agim, që ma fort kum pas kur jam hi në burgin e Mitrovicës, ane hibrita i burgi që është, ma fort jam tut pe i pacovave se sa pe i policisë. Kështu që në 72-ën, isha dikon një 2 muaj atër në atë kohë pashku ushtar, ishim me një dasëm në komunën e Istogit, një fshat, nëjse fshati i njofshëm është Cerca, aty bashku ka lindë dhe Ibrahim Rugova. Në atë kohë nuk guzojshëm me kënu fort, po bashkë aty që atë kongë që u dasht e kënova, aty në atë vend nuk o dasht me kënue, edhe janë ardhëm kanë lidhë mu, edhe vllaun voglin, tafilin, i cili sot nuk është, na kanë morë, na kanë qunë i stog pej, stogim na kanë qunë pej, edhe kanë ardhë 2 policë, tash do t'ja u përmeni emnin, se nuk s'kom qare, o konë një farë shërif bala, 2 metra e gjysh njeri, une nuk jam fort i malë të jadem e din, une ty t'bi dhej të rrypi, se t'kom konën konaktonin, faleminderit për pritje, kështu që aty i hongra 12 ditë burg, vetëm që tha një komandir shka kon, emnin ja ku marru, tha, edhe shqipën, tha, a kënën mo, thash, për deri sa të mdel shpirti, kur se lali kongën. Pa e kënën këtë kongë mo, që të dalë për deres të anicës, thash, pa kur farvekle, kom më shku të kënu. Edhe aty, më ka ra 2 herë palit shpinës, po për hatër të Allahit, nuk e shtin atë vllaun temë, më po të mëra. Kështu që 3 herë jëmë konë me për polici, po se në të leta jëmë konë. Po besoni që ma shumë ma kanë bo popli jemë, që sa shkallë. E shkave ka shti ato më ma bo. Ku e kuptoj. Që kash? Po njerës shumë këtë përgjigje se më të vërtet po e zosëm dështë shumë mirë, po edhe ju interesant dhe gjuzë se unë gjithmonë kam thonën pikrisht sonte ndëgjova për disa të moshuarve që Rapsodit taman e vërtetunat që kam thonë gjithmonë Rapsodit ishin ata që e mojtën historinë dhe historinë kombëtare edhe traditat kombëtare gjallë. Po edhe një nderuari Shaban Hamza. Atë kanë ndodhur ndonjëherë kë duke këndu edhe të hupë teksti këngës edhe ta përsërisësh 2 herë apo 3 herë fjalët. Po, isha një dasëm, ka ona prizrenit Adena, edhe ka 12 ora
nisën plesht mu quë. Pe odës, kur u qunë, plesht metën shumë popull aty edhe më thanë me knu një kongë. Po ajo kongë mu përzi që më shku në met, e kisha babën të dhonë shpirt. Fjala e burrit është besa. E kur të jepsh fjallën që duhet me ardhë, edhe të kisha pas babën në vdekun, mu kish dasht me shku ndasëm, mi kallëzohet zotit shpis, mi thonë, mu në kom dek, në qofë se më lejon, unë po këthena jo se jo, pe vazhdojmë kështu. E qashtu që jo një herë, po 3 herë ju kum këthyje kongës, atë në atë kohë, drash Mihajlit, sa e nëzajsha drozhën, apet e nëzajsha 3 herë, më kështoj drozha. Faleminderit shumë. Edhe një pyetje, ja mos bëhemi tepër tragim, vëlla. Vetëm urna. Edhe një pyetje kisha për ta bërë. Çka mendon për disa rapsat vllai nderuar Shaban që me të vërtet ja jep 1000 erë dhe ta çet kongën për së gjalli? Çka mendon për ata njerëz, për ata rapsat, a meritojnë të quhen rapsat kumbi? Une, adem, kom vla edhe dhe ta dim ta që po të thom vla me zemër, ashtu edhe Bacin Hazir e kom vla, edhe këta dhe ta dim që une vetë për veti i kom qitë një 2-13 kong, i kom mijat para që krisi lufta. Po kom qitë për ata herojt që i kanë lënë mas gardhi shumica e nuk i kanë qitë kongë, sikur për shembull që u konë Bajram Regja e shumë. Unë i kom thurë do kongë për ata që kanë kalue në kohnat më të shtirat, në 56 sene, që kanë dasht jonik edhe kanë shuvatonin. Edhe kom maru kongën për Dervish Shaqen, kështu që për Demushin, e për ata që një kongë, dikon ka 1 orë gjysh për ta kënohet, po për gjalli, unë kisha thonë, nuk kom qef me ma kënu talkinin për gjalli, po kur të më lënë dheu. Bravo. Faleminderit. Nuk kanë vlerë shumë, vllai nderuar Agim, me vërtet më fal se ndoshta kam dërin shumë. Ja, s'ka problem. Ju kuptojmë, por vërtet ka shumë, ja kemi edhe një dëgjuese këtu dhe ka dhe shumë dëgjuese, unë i thash edhe pore, po më duket po më shkojnë minutat shumë shpejt sonte. Mirë shumë, faleminderit shumë më vonë tepër. Jo, nuk ka asgjë, falenderojmë shumë që ishe pjesë dhe vërtet që na nderove edhe mikun tan. Edhe mikun e gjithë shqiptarëve, edhe Rapsodin Shaban Hamzaj që është sonte Mysafir këtu. Vetëm Agim se tash nesër e kemi të lirë, edhe mas nesër e kemi të lirë. Jo, po tani edhe tonë dalim me raport mjeku kur na thojnë Shqipëri. I kemi të lirë na, po i kemi të rregulla, i kemi të farë arare është që s'mujna me kalu fort ashtu që edhe plus më dash më i respektojmë orarët veç e di që Rapsodit kur s'u ka nal konga. Ja, mi nal konga s'u ka nal, po është ka bova kit honën, dhonër, e sa veç mos më nal kongën Rapsodit. Është i lodhur, do të më kuptua edhe mikun ton, edhe Mysafirin Shaban Hamzaj vërtet. Mu më ka ardhur keq me mundue sepse mirë, po vërtet nuk po du mi thonë kështu lajka, po e falenderoj për zemërsisht që së më ka las me kry fjallën, edhe tha unë do t'jam ato, tha veç nëse në shpirt, tha nuk muj me të kërgjë që tërsan, për ndryshe, tha më kisha nesër mbroma në radio Lyra do të vi, tha me gjithë dëshirë. Vërtet falenderoj shumë, po të marrim këtë dëgjuese që kemë miku dhe vllai nderuar Adem, nëse dëshiron, nëse kemi mundësi edhe pak, vetëm ta pranojmë dëgjuesin se ka rënë me prit gjatë dhe ne do të vazhdojmë. Po me siguri. Mirë mbroma e nderuara Sevdia, pra është Sevdia nga Franca. Mirë mbroma dhe mirë se erdhën në valë të radio Lyrës. Mirë mbroma dhe përshëndetje i nderuar Agim edhe për ty aty në studio.
Një përshëndetje e veçantë shkon për musafirin e juaj aty pra Rapsodin, e mirëfill të gjuhës shqipe Shaban Hamzaj, dhe një përshëndetje për të gjithë të pranishmit që janë në panel nga unë Sevdia prej Francës. Faleminderit motër Sevdia dhe na të përshëndesim, unë e veçan Shaban Hamza, po edhe familja ime që ndëgjojnë edhe ata të përshëndesin me siguri. Faleminderit i nderuar, shumë respekt për ty. Unë pata nderin dhe respektin, pra njerit e faleminderoj Radio Lyrën, që më vjen keq që po e them kështu, po hera parë tani që po ndëgjoj dhe kuptova se për shembull jeni Rapsodi këngës shqipe, se deri tani nuk e kam ditë, po bona e sinqert, po ja këto mediumët, pra mediumët na bojnë gjithçka të njoftohemi dhe të dimë. Faleminderit edhe për juve që edhe në këtë kohë edhe përkundër obligimeve familjare, megjithatë je këtu dhe na nderon edhe Mysafirin të nderuar. Përshëndetje edhe për Bacën Adem edhe për atë zotriun tjetër. Po është Hasani këtu edhe miku Hasan Çiçalla, poeti. Po, për zotri Hasanin, po. Dhe Erisa. Edhe për mos me marrun e kohë vetëm ndoshta me bën një pyetje thjesht për zotriun. Orna. Pasi që kuptova se që një 15 minuta jam kyç në radio se isha musafir, se kuptova se me dekada po këndojka, familjarisht me vëllezër e me krejt, a ka ndodhur ndonjëherë me ne aheng me ja kry obligimin shoqërisë apo dikush që i ka ftu pa ja u bë pagesën, e kanë kry darsmën pastaj u bë pagesa. Për punë të pagesa o bon gjithmonë mas dasme, mas jo kry dasmja. Dikush thëshin për parën po morën kapar, po kapari unë për veti jepet ku të blesh një lop apo të shitsh një lop më za. Kështu që unë kapar kur s'ko marr, kapar e kum pas fjalën, edhe aty ku jom hije kur nuk kum pas probleme me pagesa, po besoni më kam thirrë ndasëm, më ka tregu, më ka thonë, a bën bre me orë ndasëm se nuk i kom punë që tash me të paguj mas një muj 2. Mas moti. Une jam kon ai njeri që jam shku se une drejt për drejt me ju tregue, nuk jam varë një bishti të sharkis. Po une bishti në sharkis e kom hobi, e kom buk që 5 breza edhe e kom buk deri sa të vdes. Kështu që unë pagesën, po gjithkush ka qenë pagesë, po për mua konë oda pagesë, poplim pagesë, edhe faleminderit pej adhurosve i kum pas gjithmonë adhuros të mirë që kur kom nije, nuk e kom një dikon të folë gjepë në gjepë, po kom knue në lamë, kom knue në fenerë, kom knue edhe në fitilaqa ku shedin, kom knue në përshtallat lobëve që era manzajke fytin. Po që ajo ere lobë mu milshej këtë 3 kërklona, po atër isha dhe mosha ma e re, ma e kaq. Faleminderit i nderuar pra Zotit të dha shëndetin, mbarësi e gjithat mirat, të lumt se pikërisht këtë pyetje që ta bona ma dhave përgjigjen e sakt, se pikërisht e pata unë i cilin nëse të kaftu dikush ndarsëm e janë darsëm e mas 2 mujve, mas 3 mujve të jap lekët, a keni shku, ju e pas një nderu, pas një shku, andaj Zoti ju bekoft, shëndet, mbarësi dhe suksese dhe përshëndetje për familjen tënde, gjithat mirat, natën e mirë nga unë, respekt për të gjithë. Natën e mirë. Agim natën e mirë, mos ju marrë natën e mirë, faleminderit. Shumë faleminderit, respekt për juve të gjithë. Natën e mirë, faleminderit, respekt edhe për juve. Edhe nashta u bë vonë, po kisha pas dëshirë se unë alo nuk e ndëgjova tu këndu zotriu, se veç sa edha në shtëpi një refren diçka për gurbet apo një këngë cilën e ka dëshira ai. Patjetër. Faleminderit, natën e mirë. Natën e mirë, faleminderit. Veç pak e nderuara motra Sevdia. Urdhëni. Thëm realitetin edhe kështu unë shpesh herë ndëgjoj Radio Lyrën edhe kur ndëgjoj zërin e juaj shpesh bisedoj me familjen time dhe ja kumbi ko edhe kësi motrat kumbit të cilat me të vërtetë e jo kontribut në aspekt. Nuk thamë kontributin vetëm
dhosh një bakshish, kontribut i ju i është edhe kjo, kur kyqin në radio, Denis ka flesni, Denisit përshëndetni, Denisit të gjindeni, të lumt motër e nderume, se më të vërtet je e pazavendësueshme me fjalët e tua. Faleminderit Baca Adem, do këtë jeni ju, se përdhon po të njoh nga zëri, po shiqoj, lindur i rritur në Ilirit, mirë po rënjët i kam nga Kosova, pra nga Feriza, nga Mahalla, e Mahallët ju e dini se kush janë. Po, shumë mirë e di, faleminderit shumë. Traditat vazhdojnë, du të mi përcjell obligimet e gjyshit, e babgjyshit, se jemi në gurbet, gurbeti nuk na ndryshon, as falja që ata të njëjtë jemi thjesht. Po më vjen mirë që ko ke bie mahallëve, une mikin, jaronin, shpirtit që e kam sylen. Po edhe bajrushit, po krejt familjen e mahallajve, une i kam mish, edhe i herët përshëndes me shpirt. Faleminderit i nderuar, respekt, shëndet, gjithat mirat, një përshëndetje edhe për familjen tuaj, kudo që ndodheni, natën e mirë e gjithat mirat gjithë shqiptaria. Natën e mirë dëgjofshim e nderuar. Faleminderit Agim, më fal që ju mora kohë. Natën e mirë. Ishte ndërra për neve, faleminderit shumë që u lajmëruat edhe pse kaq vonë, po megjithatë gjetet kohë dhe na nderuat edhe Mysafirin. Kemi një përshëndetje nga të tërve Selmorina, nga Norvegjia, i cili nga vendi punës gjithmonë nuk harron na përshëndet, shkruan mirë mbrëma dhe përshëndetje për juve, por një përshëndetje të veçantë son të shkon për Mysafirin, për Rapsodin e madh Shaban Hamzajin. Faleminderit shumë i nderuari të tërve Selmorina dhe juve dëshirojmë punë të palodhshme atje. Vërtet di që do të kishim pas dëshirë të vazhdojmë bisedojmë alo, miku dhe vëllai nderuar Adem, a mund të shkojmë njëherë me një këngë edhe të vazhdojmë bisedojmë, ose keni dashur të më pyet diçka? Jo vëllai nderuar Agim, se me të vërtetë është edhe kohë pak vonë, kështu që do ta për hir të dëgjuesve vlau Shaban Hamza, unë e di me zërin e tij që do t'i manit në dëgjuesit në këto orë të vona dhe ajo motra se t'ja kërkoj një kohë. Kështu që unë ju lëm me një natë mirë dhe t'ju ndëgjoj mes radios, po mos më ngofsha do të rri prapë këtu. Ju si doni mund të ndroni edhe atu, vetëm të shkojmë me një këngë sepse vërtet dëgjuesit kanë dëshirë të dëgjojnë këngë, e kemi zgjatë goxha shumë me bisedë. Edhe miku Hasan po vjen keq që pak ndoshta na bie me prit, por gjithsesi të shkojmë një herë me një këngë dhe të rikthehemi pastaj. Atëherë miku i nderuar Shaban, nëse jeni i gatshëm, një këngë për gurbetin, nëse e keni ato në repertoarin tuaj. Patjetër miki i dashur, unë jam ai që këngës kur si u kumtut, po as plumit, as dajakit se thjesht dikush në kurrën në vet. Ku jam unë as me fol nuk ish guzu se jo me këndue, kështu që une jam ai njeri që një herë kom lind, një herë do të vdes.
O zemrat knoft e të lumshin gishtat gjithmonë. Bashk, Agim. Faleminderit shumë miku i nderuar Shaban, vërtet na kënaqe. Edhe ju përshëndet shkruan e nderuara Sevdia thot faleminderit shumë zemrat knoft thot na kënaqet me këto këngë të bukura. Të falenderoj edhe për këngën e Gurbetit që e këndove, qënë sa ajo kishte kërku pak më herët. Edhe unë e përshëndes. E falenderoj. Zemrat kënoft pasi Shaban Hamzaj dhe shumë respekt për ju i nderuar, ende më shumë për këngën që e kënut për mua, u plaka unë, u plak gjema, u plak këtë dunjaja, që shke? S'ka mu plaka gjema asune. Shumë nere të rritë nderuar dhe Balsin Hasan që po qona në kom, Balsin Hasan dy qola, si e nderuar, e di mirë. Nështë ka nalë mikrofonin e ka nalë me siguri, Miku Hasan, nuk e di. Po, faleminderit për vëmendshmërinë tuaj, Miku Agim. Ka kënaqësinë vërtet që mesin e Rapsodëve, mesin atyre që i kultivojnë vlerat edhe i përcjellin traditat tona kombëtare, mbase këtë do ta ilustrojnë ndoshta një shembull shumë konkret. Kanë erdhur disa gazetarë të huaj francezë, më duket ka qenë të gazetës Le Figaro në vitet e 90-ta. Edhe u interesuan për shumë gjëra, ma në fund u interesuan edhe për instrumentet tona. Çfarë dhe në bëjnë? Dikush i tha gitarën ta kemi të njohur ne, për Enrico Masiasit e shumë tjerëve. Edhe ish ministri ynë i njohur, ministri Makolle, dhe jo more, ne identifikohemi tha me qiftelin, dhe ja usollat kushërin e vetë atë Makolle, si quhet Agim? Mirë Makolle, Fatmirin. Fatmirin, po. Edhe mbesa, në qendër qytetet, tha more, ne kem dëgjuar një orkestër, thot, edhe një simfoni, thot, me këta të nxjerr këta tinguj. Po dy tela qiftelis me nxjerr njëri, thot, me dy tela, kjo është diçka veçantë. Dhe me thënë, gjithmonë folklori ynë ka ditë të shpreh edhe të trashëgoj atë që kemi ne në sy. Kam kënaqësinë që jemi mesin tuaj edhe me ju zotë Gjem, vërtet keni vlera. Faleminderit të tja, me vërtet unë i pranova miku Hasan edhe kanë herë po folja edhe në shumë po harroj. E kam harrua edhe kolegen këtu që nuk ja kam dhënë asnjëherë. O Erisës, vërtet edhe më shkryti nuk ja dhash mundësinë t'ju përshëndet juve, po më duket që për koincidencë pas ka rrahë nga rrjeti dhe ka dalë komplet,
vërtet merr dhe keq që nuk ja kam dhënë mundësinë të përshëndetet as me juve, as me Sevdijen dhe me shumë dëgjues që kanë ardhur ndërkohë, sepse jo me qëllim nuk e kam bon, por ja që po kemi qef vërtet sa më shpejt gjonat ta marrë me atë traditor që kemi në Kosovë dhe gjithmonë viset shqiptare. Ai që futet not edhe është i përshëndetur edhe përshëndesin. Ashtu është, po. Prandaj ashtu pra. Prandaj të heqim këto barrierat individuale ose personale, të mos i personalizojmë gjërat, se ne flasim për vlerat sot. Apo? Ashtu është. Tani pak parëm si jam përshëndet mu Agimi, apo Gjema, apo Shabane, apo dikush tjetër, ose ona ata, po e rëndësishme është që jemi në një tryezë, jemi në sofër, dhe kjo është e rëndësishme. Sofra shqiptare nuk vit për jashtë e individ, as zhanre, as këngë, as ato që e trashëgojmë prej gjenit të parëve. Po çfarë është e rëndësishme? Diturit kanë thënë se do ta studiosh kulturën në një kombe, atëherë studioje rapsodin e tyre, folklorin e tyre. Këtë na ka thënë profesori nderuar ose dhe profesori unë Anton Qeta. Këtu nisë edhe Ozefil, kur për herë të parë ndëgjoj një këngë folklorike. Se të jem shumë i sinqert me ju, këngë të gjata, këngë të epike, këngë të lirike, këngë të kreshnike, apo ja, nuk i kisha shumë përhate se më dukeshin se bezishme, po që në të letërsim dhe gjuhën Shqipe. Këngën të njohën edhe otokën e patimi gjaqeve Anton Qeten, të më shumë i sinqert, as një këngë nuk e pëlqej më shumë se Rapsodin tonë. Bile shpesh herë identifikohem edhe me një gjë, të mëson të kam dëgjuar Rapsodi, për dy arsye. E para, se gjeta shqiptar të bashkuar, dhe e dyta, se gjeta Shqipëri natyrale. E vërtet është, miku Hasan, faleminderit edhe për këto vlerësime, por gjithsesi do ta kisha, nëse ka mundësi, vetëm të lexoj mos ju ngelim bërës edhe dëgjuesve, na ka rrit edhe një përshëndetje nga Ilirida dhe pikërisht nga Xhabiri, i cili shkruan përshëndetje për të gjithë juve në panel, përshëndetje edhe për Mysafirin tuaj Shaban Hamzaj. Uroj gjithë të mirat për juve tërë kohën, po ju dëgjoj me kënaqësi, thot nderuari Xhabir nga Ilirida. Edhe Xhabirin më përshëndes. Edhe ne e përshëndesim edhe Xhabirin dhe vërtet i dëshirojmë gjithë të mirat, gjithashtu na ka shkruar edhe prapë edhe i nderuari të tërë veselmërina nga vendi i punës, shkruan gojat lumtë, zemrat kanë doft, o i nderuar qofsh gjithmonë o Shaban Hamzaj. Faleminderit për tina, edhe unë e përshqafoj për islak. Faleminderit shumë. Atëherë, miku Gjem, si të duk atje në radio, si po shkon puna, apo dëgjohet mirë? Gjithë shka kënë në regull, nderuar i baca Agim, gjithë shka në regull, edhe bacit Shaban Hamzaj, zemre e kënur gjithmonë e jetë, edhe bacit Hasan, une sa herë që rri me bacit Hasan, diçka mësoj, edhe që ta që e thale ma herët me të vërtet e shtina në qep, edhe e kuptova shumë bukur, të lumë bacit Hasan. Faleminderit Gjem, shpese që me datën 19-20, jam i ftuar në festivalin poetik të pranverës poetike në Tetovë. Kam nderin edhe kënaqësinë ta vizitoj edhe zotën Zjedin Sela, disa mesjera atje që kam kontakte me ta në Iliri. Natyrisht që rasti është mbret i botës, ndoshta edhe do takohemi edhe me ju me shumë tjerë. Dhashti madh i Zotit që takohemi baca Hasan. Kënaqësia do të ishte imja të takoj juve. Ju lutem. Atëherë, të shkojmë të mos i ngelim bërç edhe një pyetje që na ka bën në fillim të misionit gati një dëgjues dhe vërtet nuk kam dëshirë dëgjuesve t'ju hy në hak. Është i nderuari Burim Cakaj, i cili edhe ka përshëndet pak më vonë para se do të thotë pyetjen e ka bën më herët, po më vonë kur është inkuadruar ka përshëndet edhe mikun Hasan.
edhe në përshëndetjen që ju bëri Mysafirit ton, ndër të tjera ka parashtruar edhe në pyetje dhe unë e lash me qëllim që ta bëjmë tani këtë pyetje. Ai të gjejmë edhe një herë, unë mund ta parafrazoj pyetjen, por gjithsesi kisha pas dëshirë ta marr ashtu siç e ka parashtruar ai. Ai shkruan kështu, thotë sot e kam një pyetje për Rapsodin. Sa është e vështirë që sot të mbijetoj folklori kohës? Sa është e vështirë të mbijetoj folklori kohës në ditët e sotme? Miku i nderuar Shaban e ka bërim cakaj. Po, këtova pyetjen folklori është unë po foli për vetë, nashta edhe fëmija mi nesër e lanë folklorin e i morën do sene gabushme, po gjithmonë popli që pare ma boni pyetjen ajo motra puna e pagesës, tashti çdo një po shkon nga pagesa se Kosova, shkoj ma lërë po Kosova, edhe unë vetë për vete çuditna çdo njonin, qysh mundet me lon sharkin apo shtilin edhe me marr një senta, qysh për ju thojnë tyne, që nuk i takon asaj pune, po sot folklori është deri sot, o kon rallu bukur fort. Pra besoni që nuk ka më shku një kohë gatë, kur t'i shohin këngëtarët me sharkinja, se unë do të vdes. Vish kur t'i shohin këngëtarët me sharkinja, këta që punojnë me sinta kanë mi mshef në për shtalla, në për tavane. Se s'kanë me pas ven, ma sintat, se folklori, sharkinja që të mija është për kombin, për poplin shqiptar. Ai që e din edhe dhe ta thot, unë vetë për veti e thëmë me plot zemër edhe pa pik tute e flas që nuk bon me shkue me lakmue që na të gjithit për pare, tonëve në ikonat pare, po është ma mirë me dasht kombin, me dasht mollin tënë që ta e kije trashëgim, që kur mi marrë disa sene, unë marrë s'di shka me folë, mi dhona ati shokit përgjegje. Faleminderit shumë, besoj që edhe është ndaj kënaqur nga përgjigja që e dhatë dhe turojmë që ashtu të bëhet dhe unë shpresoj gjithmonë që është një kohë antivlerave, jo vetëm sa i përket folklorit, por në gjitha sferat e jetës, në këtë farë tranzicionit të zgjatur tek ne që po zgjat, por gjithsesi do të vijë momente që pas vërshimeve thonë gjithmonë jesin gurt rand gjanat e dyta dhe gjitha ato i bën ujt me veti dhe i merr dhash Zoti që ti merr dhe mos i kthej kur. Se di baca demone ndejova të një 2 minuta më lidhën këtë bisedën si ja filloi pasi Shaban. Vetëm orna, po. Ishta me lidhë shumë mirë tha pasi Shaban, zemra i knofte i lumt. Unë dishta me thonë se për shembull sa ku më arrit unë me punu me folklorin, te rinia jon këtu në Lirit vac. Po. Shembull tu një herë kur u knoj këshire me sharkia me asis ka pas shansa për shembull një iri, një fëmijë, thonë, kur janë kanë unë në vakt fëmijë, me hina për dhoma aty ku ka pas burra. Se s'na kanë leju. Edhe tash për shembull unë mënojsha nëpërmjet delës apo pin hodnik me nguen në konga në sensë ku pas zemër folklorin hanetan. E tash ka ardhur një kohë për shembull ku edhe Ministria e Kulturës për shkollim e sen i kanë ndaluar të gjona shembull me fëmijën zguzon me rrej në shkollë, zguzon jam shkruar në shkollë apo në sen tjetër. E duke u nis për asajna, sot për me arritë me afru nga të vetit, nga të folklorit, nga të asaj konget që është e mirëfill të Shqipe, duhet me të mira se sot pinjohë se kush i kon në rinin tonë e kush janë rinje e sotit. Me të mirë edhe apel s'po arritë me bocëllimi, po me të kesh nuk baneq. Unë e kisha thonë për shembull një fëmijës, me morë e me spjegu, e me morë me të mirë, e me adhon e limonada në i sot, kur tjetë aty në vogë,
edhe mi thonë hunxë me basi këto, këshire sa mirë bëgnon edhe vetëm mi tregu gjana të mira pozitive. Që atina për shembull më janë bjell, kongën e me këllë të shqipe, qoftë ajo me folklor, apo qoftë ajo me kongë të vjetra qytetare, apo na kemi shumë konga të mira që këndonë për kombin tonë, nderuari Agim. Ishte qëndimi jem që po duhet me punu pak ma shumë me rinin e sotit. Vërtet po, vërtet është mirë që po kanë filluar, si sta edhe miku edhe Rapsodi, nderuar Shaban, kanë filluar edhe të rritë, ju e jeni edhe ma mirë në rrjedhat ngjarjes miku Gjej me Deni, që vërtet ka edhe të rritë që kanë fillu kohëve të fundit të kthehen folklorit dhe gjithsesi të shpresojmë që vërtet ta ketë vendin e vet. Orna. Miku Agim. Vetëm orna. Ma kujtove nëse kam mundësi të ndërhyj për një moment. Ordërni me gjithë dëshirë. E rëndësishme është atë që tha ma herët më duket pasi Shaban e tha. Kur një shtrova një pyetje, kur ike në Gjermani çfarë more me vete? E tha, i qëndrova besik qiptelis. Ta çfarë më vuri mua në kujtesë? Më vuri në kujtesë një festival, thirrë festival në Rapsodive shqiptare. Tradicionale shqiptare. Edhe pyeten kryetarin e organizative tjera thonë çfarë gjinie kryesisht çfarë gjinie të Rapsodit kultivon ju. Tha gjinin mashkullore se. Po. Dhe më thëmë, kjo është kompetenca që shpesher merren ata që nuk i posedojnë ato. Normal. Tu qëndrojnë vlerat. Që mirë tha dhe Gjema, e kuptoj. Le të merremi secili me segmentin që ne mund të kontribuojmë në atë profil, apo ja? Unë i thash edhe mbram Gjemës se ishte në program të natës, mos gabofsha dhe e luta të ekzekutoj me violin dhe vërtet më kënaqi në ato orë të vona, si s'dina i vërtet në mënyrë mjeshtrore, edhe i thash, sa mirë, thash, mëra diçka në mend, thash, mëra në mend që sa mirë është njerëzit të bojnë ato që dinë me bo mirë. Dhe me thonë, çdo njoni me bojnë ato që dinë me bo në burë, jo me shkue, me përësi gjanët, edhe unë tamam jam me atë mendimin tuaj, nëse Latifi ka qenë, por më duket ka dalë dhe nuk e di, ne jemi vetëm ne tre për momentin, sa shohën, jemi mikush Shaban Hamzaj, Mysafirin i Bramjes dhe Gjembuqi. Gjithsesi. Shaban, vesh një pyetje miku Agim, miku Shaban. Orna. E kishim një fjalë nuse miku Shaban. Edhe këta këngëtor që i kishin orë në fjallë nusje të agja, në thënë neve është fjallë për vitet e 90-ta, që të në qajtë Shqipënis. Qaj Shqipënis të të që shpreferoj. Pak me përzi me qaj, po pak Skënderbega, se në gjagje. Edhe erë një orë që jemi, në djes post, më tha qash që kjo lahiri se pas ka boj tjetër, në gjyrë të më thërë. Është është qaj i Shqipënis për këngëtar, edhe a i gaje. Kër e murë vesh, që ka pas në këllë, se dhja kom hynë gjuna haja, veç të natër ka kësy dhe me gjesë. Ja pas ke bose vabë, da. Faleminderit, Miko. Ja, por me shtime qesh njerëzit edhe me shtime këty mire ka edhe Miko Shaban ke bose vop. Atëre, dikun është një telefon duke ra, presej të unë nuk është. Miko, i nderuar Shaban, vërtet e di që kemi zgjatë shumë, e kemi të zgjatë edhe jeni lodhë, edhe është si stat ju, jeni ju, ata që këndoni në Evropë në këtë kohë të kaq të vonë, sepse për ndryshe ne i kuptojmë edhe kushtet çfarë i kemi këtu. Të shpresojmë që nuk do të jetë hera fundit, të shpresojmë, unë e kam ditë edhe në fillim që do të na ikun shumë shpejt dhe bindu
kaluan 2 orë gjysë, mu po më duket për vete sikur më qenë 10 minuta, po besoj që edhe për shumë dëgjues që kanë qenë duke na ndjekur, e di që nuk janë dot kënaqur se si kena lënë shumë me si kena dhënë shumë hapësirë këngës. Kam pas dëshirë me siguri ata të dëgjojnë këngët, por ne do t'i marrim sot bashkëbisedova edhe me djalin tuaj, do të na i sjell edhe këngët në mbetresh, këngët tuajat dhe këngët e tij, dhe gjithsesi do të janë në fonotekën e Radio Lyrës dhe nga sonte do të shkojnë vazhdimisht edhe gjatë natës, gjatë ditës kur shkon muzika, do të jenë vazhdimisht këngët e juaja i nderuar i miku Shaban Hamzaj gjithmonë në valët e Radio Lyrës. Faleminderit miki Agim. Vërtet e di që kanë met shumë sene pa u prek, shumë sene pa u thonë dhe shumë këngë pa u emitu, jam i sigurt që dhash Zoti që të shëndetit t'ju punoj fillimisht, dhe ne shumë shpejt kur të sheni të arsyeshme, kur të jeni në disponim, dyrë të keni të hapura tek ne vërtet s'mund t'ju ndihmoj më shumë, e di që mirë po për një krijues ndihma, sepse edhe unë shkruaj nga pak, por krijuesi ka dëshirë të ketë hapësirë dhe ku do të shpalos vlerat e tij, andaj ne kemi thënë që nga fillimi Radio Lyra gjithmonë do të jetë një vend i hapur për të gjithë krijues në gjitha disiplinat dhe në gjitha ato sfera në cilat krijojnë ata, pa marrë parasysh që ju nuk keni nevojë të bani, po mendoj ta them kështu në mënyrë klasike, reklam punës tuaj, sepse ju nuk keni nevojë për emër, keni krijuar atë emër dhe keni bërë atë emër me punën tuaj, por gjithsesi krijuesi ka nevojë të shprehet dhe ka nevojë të dëgjohet e të komunikojë sikur ju sonte me dëgjuesit, cilët besoj dhe shpresoj që ju kanë kënaqur dhe ju kanë emocionuar edhe juve sikur neve me ato fjalë që vërtet edhe mua më kanë bën derë. Goja shumë, faleminderit. Miku Shaban që ka shumë modest, miku Agim, po desha t'ja ashtoj një pyetje. A thua kështë do të është që një ditë nga ko ishte vërtet të pajvarfare ose anashkaluar prej vlerave. Po çfarë të me këte? Me këte dua të them për kundër sfidave në për cilat jetojmë, vlera gjithmonë i mbijeton sfidave. Vlera është më e madhe se sfidat. Dhe po them, kjo është ajo që na ofron edhe Radio Lyra dhe kujtë Rapsodi ton, prandaj edhe gjithmonë një qëndroj besnik vlerave. Nuk jam besnik i Shabanit, as i Agimit, as i Hasanit, as i Gjemës, po jam besnik vlerave. Ashtu është, faleminderit shumë, mirë keni rrëmbullaksu dhe shumë mirë keni dhënë këtë mendim që vërtet është i përshtakon me pak fjalë, por e keni dhënë tamam atë kuptimin cilën desha ta nxjerr edhe gjatë, po faleminderit edhe për komplimentet që dhat edhe për radion tuaj dhe tonën, sepse është e gjithëve dhe shpresoj ne të bëjmë të mundur ato që mujmë me bon, dhe vërtet jashtë lëkurës nuk mund dalim, ne jem këta që jem dhe do të mundohemi të bëjmë aq sa kemi mundësi, aq sa dim dhe aq sa na diktojnë kushtet. Gjithsesi, orna. Kemi veç pak sinqert. Tash ma parë, kur ra telefoni e marrët edhe jo vesh, ta po bje diku telefoni. Unë jam shumë i sinqert dhe duhet jem shumë transparent. Telefoni ishte ime, e mbyllën mikrofonin, mori dhëndrë se u këpër Kosovës, burri vajzës. Edhe, natyrisht, më pyti mirë jesh, po të pres tash akoma, s'kam fletash se edhe po më i ka me bukura, me qeveria, edhe Rapsodi, dhe jam fut tamam me atimon, kemi dhe me atë pejsazhin e hotave tona kombëtare, po të pres, dhe jo mos më pret, ta spesat e gjekë se ti sjell nesër në shpe. Po mirë, faleminderit shumë edhe
Po, kultivojmë traditën. Pavarësisht që është e djegës, duhet ta kultivoj atë që është e imja, është personalja. Normal është gjithsesi është fatkeqësi që në këtë kohë vlerat jo që nuk shmohen, por vërtet është vështirë edhe të krijohen, se kuptova edhe pyetjen që e bani i nderuari Burim. Miku i nderuar Shaban Hamza, Burim Cakaj është djali i Osman Cakës, me siguri e njehni edhe keni mik, sepse kam pa diku një këngë që keni kënduar për djalin e tij Ilir Cakën, mos gabosh. Jo, një po 3. Më fal, unë atëherë vetëm e kam pa diku një këngë që unë e kam has këtë që keni kënduar, andaj ju lumt vërtet nuk ka vlerë me parë, siç e tha edhe në Xhmedinin në fillim, që paguajnë ato kur e shëroni ose ja qetësoni një nene shpirtin duke dëgjuar këngën për djalin e saj, i cili ka dhënë jetën për atë që ne sot të frymojmë dhe të këndojmë lirshëm. Andaj edhe një herë ju falenderoj për zemërsisht i nderuari miku Shaban Hamza Rapsod. Urojmë që zëri juaj të kumboj gjithmonë dhe shëndeti mbi të gjitha t'ju punoj e t'ju kemi edhe shumë vitet, në adhuroni edhe shumë këngë edhe në tavën. Faleminderit. Atëherë, miqtë të dashur, këtu e kemi pra dhe Xhemin, mund të merrni fjalën edhe ju, miku Hasan, miku i nderuar Xhem, dhe ta përmbyllim ngadalë emisionin, sepse vërtet më vjen keq edhe për Mysafirit, po kalojnë do të hyjmë edhe në orën e tretë. I kemi kemi bë 2 orë e 35 minuta deri tani. Urdhani, miqtë të dashur. Më urdhno miku Hasan ta përmbyllim ngadalë edhe për fund. Përparësia është tek Xhema, lutem. Atëherë urdhno i nderuar kolegu Xhem. Unë para Bacit Hasan s'ka shansa, po se din që ose Bacit Hasan thot atëherë është për mund ligj. Absolut, është kënaqësi që dëgjoj. Shumë faleminderit i nderuari Bacit. Parasi Bacit Agim edhe ju të nderuari Bacit Shaban edhe Bacit Hasan. Duke marrë parasysh se jemi një racë më e bukur në botë, duke marrë parasysh se e kemi flamurin më të mirë në botë, duke marrë parasysh se e kemi folklorin më të mirë në botë, atëherë unë e falenderoj nga zemra Bacin Shaban Hamzaj, po faleminderimi im sa vlen të Bacit Shaban është pyetje, po unë kisha lënë në dorë Zotit që vetë Zoti ta shpërblen Bacin Shaban për këtë mund edhe kontributet që edha sonte për Radio Lirën edhe për gjithë dëgjuesit kudo që janë anë në botës. Po unë në mënyrë kulturore pe faleminderoj nga zemra Bacin Shaban Hamzaj, juat të janë pjesë e emisionit të sonte me Radio Lirën, edhe faleminderit të Bacit Hasan që i ndëgjova shumë të fjalë bukura dhe kam qejf të ndëgjoj gjithmonë e jetë, ju lumt të gjithëve edhe nga unë e faleminderoj edhe njerë Bacit Shaban që edhe kontributin e vetë. Shumë faleminderit njerë të rrit, inshallah në kanalin e juj sa ma shpejt takohem edhe përqafohem. Inshallah Bacit Shaban, jeni mirësardh. Inshallah në kanalin tem se përpres me feju djalin. Hajde, inshallah. Vetëm jemi shnosh e me hajr e me gëzime. Që mepet mundësia e mlajmëron, nuk po foli kur gjo, po ki me morë vesh vetë që kush është Shaban Hamza. Zotë Shaban, kam kënaqësinë vërtet që pa të mëson të rasin bashkëpunësit kur të lëru me live. Domethënë drejt çfarë thua them, pse dua Rapsodin? Rapsodin e dua vetëm për 2 profile shumë të veçanta, edhe segmente që i kam profilizuar gjithmonë për zemër. E para, i gjithë shqiptar bashkum, edhe dyta, idealet janë mbi gjitha. Këto i gjeti Rapsodi. Ndërkaq të për të çmëria më vje keq që ndoshta shpreh një dos zhgënjime, po nuk jam tepi predestinuar të zhgënjem as dorëzohem. Në asnjë mënyrë as të dezertoj. Po sinqerisht po them, sikur t'i kisha por shqiptar gjithmonë, në frymën e folklorit.
në frymën e aso që thot edhe gjesh fishtat e lahut e malëcis. Bile, unë e di që i ka bërë një kritik. I tha në gjesh fishta, aty i bërë ndjerët matha edhe osa kukës. More tha, unë e bërë në tha një folklor shqiptar, se i duar shqiptar të duar Shqipërin. Ku i gjejmë atë? E gjejmë të Rapsodia. Prandaj e kam thënë një natë, në duket ka disa kohë, tash sonte kam dëgju vetëm në Rapsodi. Pse? E po Shqipëri edhe shqiptarët e bashkuar. Shumë, Miku Hasan, atëherë t'ja japëm për fund edhe fjallën edhe njëherë mikut dhe Mysafirit tonë të ndëruar, Shaban Hamzajt, i cili ishte sante për bashkarisht me neve për mbi 2 orë 20 minuta dhe besoj që keni kaluar mirë, ndoshta një lodh, di që jeni lodh, por gjithsesi ta japëm fjalën juve, t'ja japëm fjalën dhe ta përmbyllim me një këngë cilën dëshironi ju dhe ta ekzekutoni dhe ta këndoni dhe të përfundojmë emisionin e santa. Po, unë sonte jam i kënaqur me juve, me Mysafir që i pate, edhe me fjalë të mira, edhe me nderimet mira që i dhatë për mua. Veçanti sonte, unë gjithë ju përshëndes, po që bashkë që ma tërqet i trupin, me plot dëshirë japnova edhe atë kongë, po edhe me lëtë, gjembuqit, kështu se une jam gjithmonë i palodhën për juve, edhe kur nuk do të lodhëna, edhe jam i qëndrushëm qaq muj me nejt me juve 24 orë pa lujt vend i hiq. Kështu që unë jam i kënaqur e ju sa jeni i kënaqur me mua nuk e dije, kështu që në qoftë që mepet edhe mundësia se kom shumë dëgjues që janë të dëgjue, kisha pas dëshirë edhe të shëndes. Vetëm ordnani, lirisht, ordnani. Kështu që sonte edhe ju e dini që unë nuk jam gjinin familjar, kisha dëshirë ta përshëndes familjen teme, ma të ngushtën atje ku e kom në boholl të Gjermanisë, e përshëndes djalin tem, cilën e kom krahin e djath tash, për foka, e përshëndes cipin tem, djalin e Samirit, i cili sot shpesh herë më thot, gjësh, unë e po ta muj ty me vegla se po ju më shoj ma bukur, unë jam i kënaqur, i përshëndes 3 mesat e mia, edhe bashkëshortën e teme, e përshëndes vllaun e madh Ademin, e përshëndes vllaun Rustemin, i cili edhe është profesor i muzikës, po edhe ka kënu shumë, edhe ka përcjell gjithmonë me harmonik, e përshëndes Arifin, Inerin, Avnin, Tahirin, Sadrin, djalin e vllaut Njerit, si tha krahin, e përshëndes Gjermania, kështu që po dash spari juve më ju përshëndet, po edhe juve ju përshëndes, radio Lyra. Po edhe juve stafin, Agim në krye me ty, kështu moderatorën e përshëndes, e cila edhe nashta tash nuk në ndëgjon. I përshëndes shoqërinë e mi, e përshëndes këtë shokin që e kom afër këtu se në disin, e përshëndes Naserin, Adem Hazirin edhe Bacin Haziri përshëndes shumë, e përshëndes aty ku e hongra bukën e krypën, i mers edhe Brahim Sefen, i përshëndes djemtë e Bajnushdodës në Kosovë edhe në Amerikë, i përshëndes djemtë e Marash Krasniqit, cili e dhaj ma dha bukën prej gjepit, e përshëndes Migjen, mos u çuditni, Marian Gojanin, përshëndes Sylma Hallën, për ndryshe Syla Bazin, Majrushin, Besim Osmosefen, Tafilagën, Besim Kuqin, me shok, Shefqet Demën e përshëndes, i cilin vjen keq, edhe ku të min, të këngëtar i bukur, po është arë ja ka kap një smuj, kështu që
nuk mund kënon mo. Përshëndes nuën Marash Krasniqin, Gjavit Makshonën, Tafil Mulën, Syl Regjen, Bajram Maksutin, Sadik Berishën, Nuradin Bityqin e përshëndes, Kadria Kupin e përshëndes që shumë knova dhe me vllaun e tij me Naz Gërdozin, përshëndes Enver Batlavën, përshëndes Shefki Qakollin, Recep Amegjekin e përshëndes që e kom edhe fshatit, Zablaqit, Skender Dautin, Bekim Abdullahin, Erisa Qoroj, dhe i përshëndes gjithë ata që në ndëgjun edhe gjithë adhurus e mi i përshëndes, edhe smromi ju përshëndes juve, Agim, Drenica, miki im, kur tjesh që nuk ki e Rapsod, vetëm ma bën një thirrje ku do t'jam. Une jam i juj, të loj borqin sa t'jam gjallë. Kështu që me muhe, kaq, kaloni mirë. Faleminderit të ju rrit në deri, ju pasim gjithmonë, një përshëndetje vjen edhe pej Necmettin Gerlicës, antarit të stafit ton, miku ton të nderuar, thotë kemi dëshirë të ju kemi prapë në Radio Lyra, ju e dhatë vetë mendimin pa ju thonë, ataj zemrën ju këndoft gjithmonë dhe qofshi gjithmonë nderuar, miku i nderuar Shaban Hamzaj. Une Agim, Drenica, edhe gjithë ndëgjus, edhe herë po ju thëmë, po kom qef, kur të vjen koha me dërzu shpirtin, mës mi me të bërs, asni dashamiri temë. Faleminderit shumë, ky emision është regjistruar dhe për ata që ju ka ikë, mos brengosen sepse shkon drejt në kanalin e Radio Lyrës, tani ma kemi edhe në YouTube dhe do të ngel për gjithmonë në YouTube, atje mund ta dëgjojnë sa herë të dojnë dëgjuesit dhe gjithë ata që janë të interesuar, ndërsa juve do t'ju sjellim gjithsesi nesër, miku i nderuar Shaban Hamzaj komplet emisionin do t'ja përcjelli dhe do ta keni për gjithmonë këtë emision dhe do të jetë ngel gjithmonë edhe tek ne në Radio Lyra për çdo moment dhe çdo kur shpesh herë kur dëgjuesit e kërkojnë mund edhe ta reprizojmë, por dëshirojmë që t'ju kemi juve live dhe do t'ju kemi shumë shpejt prapë live, andaj këtu po përfundoj unë me dëgjuesit dhe ju po sa të mbylli këtë përfundim. E lësë nëse keni mundësi, nëse nuk keni lodhë dhe nëse nuk është vënë, ta përmbyllim me një këngë të juve të cilën ju patjetër. Unë jam i lodhshëm për kësi mua veti për kësi në rini. Atëherë pra miq të dashur, ja gati 3 orë u bëm bashkarisht me juve dhe me Mysafirin ton të nderuar që kishim për sonte Rapsodin Shaban Hamzaj, cilin e falenderojmë për zemërsisht, dhe vërtet e dëgjuat edhe vetë, nuk di çka të flas, mua me emocionoj me këto fjalë të fundit, e kam njoft, e kam çmuar, por vërtet sonte do ta çmoj edhe më tepër me këtë gatishmëri të tij, edhe për kundërmoshës, gjithsesi ja qëndroj për dëshirën tuaj dhe për dëshirën e shqiptarëve, si thot ai gjithmonë është i gatshëm, andaj urojmë që gjithmonë të këndoj, zemra të këndoj dhe të shëndeti të punoj. Atëherë këtu dashur miq, po ndahemi me juve me shpresë që keni kaluar çaste të bukura me ne. Do ta përmbyllim me një këngë të bukur nga i nderuari Shaban Hamzaj, Mysafiri i Santëm. Natën e mirë dëgjues të nderuar dhe natën e mirë shqiptar, kudo që jeni. Edhe unë edhe një herë po ju them natën e mirë, gjithmonë na provë Zoti që shtu kënaqshëm. Oh,
Hamzaj